Me ardhjen e festave të nëntorit, një pjesë e mire e qytetarëve shqiptar kanë zgjedhur Korçën. Prenotimet për fundjavën janë të shumta, por edhe datat 28 dhe 29 nëntor janë drejt mbylljes. Korça frekuentohet edhe këtë vit nga turistë, vendas dhe të huaj. Rezervimet tashmë kanë filluar, gjithashtu meqense i paraprin edhe fundjava 26-27 është e rezervuar, por tashmë edhe 28 ka patur kërkesa. Gjatë fundjavës kemi turistë vendas dhe të huaj, kryesisht në ditët e festave, vizatorojnë turistët vendas, turistët familjar. Fundjava është një traditë në qytetin tonë. Ajo gjithmonë është e ngjeshur, e mbushur. Por kësar halë do më rëmë përkone dhe me kalimin e festave ditën e hënet martë dhe normalisht fundjava është me gjatë, si është tunë. Edhe e djela, otili është i gjithi më të një plotë. Po shofë që ka rezervime akoma për ditën e hënë, që përkone me festën e pavarësisë dhe për mëtej në festën e çlirimit. Përveç bukurisë që fal Korça, qetësisë e serenatave, edhe bashkia e qytetit do të ndërmarrë disa organizime për t'i dhënë turistëve një shije të festave kombëtare. Banda e qytetit performon tek ushtari i panjohur ose tek luftëtari kombëtar. Në orën 10 është ceremonia solemne për këtë ditë ku institucionet përkatëse nderojnë terrenat e kësaj dite dhe në orën 10:45 qendra e artit me gjithë forcat e saj artistike ka përgatitur një koncert me tematik në teatrin Çajupi. Dhe ajo që është surpriza e këtyre ditëve është që në mbrëmje në pazar i vjetër do të kemi band nga Britania dhe Amerika që do të kenë një performancë fantastike në këto ditë. Çmimet e shërbimeve të hoteleri turizmit këtë vit janë rritur me 5% krahasim me vitin e kaluar për shkak të rritjes së çmimeve, thon menaxherët e hoteleve.